اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Falenderojm Allahun xhalla salavatet selamet i ja profetit ton, familjes, shokëve dhe gjithë besimtarve të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar muslimanë, selam aleikum rahmetullahi ve berekatuh. Jemi në komentin e hadithit numër 26 të cilën e transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Kullu sulama min nasi alaihi sadaka." për çdo nyje, për çdo pjesë të trupit besimtarit duhet të jap çdo ditë në të cilën lind dielli sadaka. Ta'dilu ta baina al-ithnaini në sadaka. Nëse dy vet i pajton, atër ke dhën sadaka. Nëse ndihmon njeriu ta rregulloj kafshën e vet apo ta vendos peshën mbi kafshën e vet, ke dhën sadak. Gjithashtu, fjala mirë të cilën ja thua tjetër tash sadak, Çdo hap të cilen e merr apo ecë për në xhami është sadaka. Gjithashtu largimi i pengesave nga rruga edhe kjo është sadaka. Ky hadith shënohet nga Imam Buhariu jo dhe Imam Muslimi në librat e tyre të saktë. Pra hadithi flet dhe na edukon neve besimtarve duke na tregu se muslimanët në çdo mëngjes duhet të japin sadaka çdo ditë që lind dielli pra çdo mëngjes është mirë që besimtarit të jap sadaka sipas mundësive dhe sadaka e të cilën neve duhet të japim në këtë hadith përmendet në forma të ndryshme pra duke i ndihmuar të tjerët duke u aletsuar atyre brengat, duke u a thënë do një fjallë të mirë, duke ordru për në mirë dhe duke ndalun nga keqa, qofte dhe duke largun një pëngjes nga rruga, e kjo konsiderohet sadaka. Edhe eci apo shkuarja për xhami është sadaka. Andaj neve në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të shënuar gjithashtu tek ama muslimi përmendet se njeriu i ka 360 nyje apo eshtra në të, ku në disa hadithe përmendet edhe pa, më pak apo ë por megjithatë ato janë të gjitha do të thotë 360 nyje të vogla dhe të mëdha, të gjitha janë dhe ekzistojnë në trupin e njeriu, prandaj neve për hir të Allahut xhaleshanu për shkak se na që këto nyje të janë të lidhura, të mos kputen njëra me tjetrën, dhe njeriu të mos jetë i bllokuar, neve duhet të japim sadaka. E Nëse muslimani nuk ka mundësi për të bërë një gjë të tillë, ashtu edhe siç përmendet nga Abu Dharr radiallahu anhu, nuk ka mundësi muslimani të bëjë një gjë të tillë, pra çdo ditë ti ndihmoj të tjerëve ku e di çfarë, atëherë thot pyemere sallallahu alaihi wasallam tujzi an zalik rak'ata adhha. Nëse nuk mund të bëj gjëra të tilla, atëherë do të mjaftoj që ti fal dy recat namaz të duhas, pra namaz i cili falet pas lindjes së djelit. Fjala pe Amir sallallahu alaihi wasallam ala kulli sulama min an-nas alayhi sadaka. Çdo pjesë të trupit ose çdo nyje të njeriu duhet të jepet sadaka. Dhe pse disa dietar kët përkthem fjalën sulama e kanë marr si asht, eshtra të njeriu, disa tjer njëje. Por, si do që të tjerë nyje. Por që sidoqoftë të dyja të ndërlidhen njëra me tjetrën se aty ku përfundon një asht lidhet me ashtin tjetër për mes njëjës. Andaj kështu që ato si e para, si e dyta, është njëjtë. Dhe pse disa djetarët e djetarë mjekësisë thonë se trupin i erit ka 200 e 28 eshtra apo diku tjetër ka përmend 265, mirë po nëse i shikojmë si pas ulemave të, të hadithit, përmendet se eshtra të njëriut edhe ato të imta të cilat nuk shihen edhe nuk vren dhe nuk konsiderohen si eshtra kryesorë do të thot janë të dorës dytë, nëse i mbledhen edhe ato atëherë shohim në trupin e njeriu 360 360 nyje në trupin e njeriu të cilat e lidhin trupin, cilat e fusin në lëvizje, fusin në funksion dhe për këtë arsye besimtari duhet të jep sadaka për to. Fillimisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend fjalën subhanallahu alhamdulillah dhe allahu akbar. Pra ti bëjmë të spi Allahut azze wa gjell për mes tyre, pasaj gjithashtu ka thënë se duhet të urdhërojmë për të mirë të ndalojmë nga keqa e shumë e shumë gjera tjera për mes të cilave neve Allahu ta zogjali ja opim si them e falenderojm Zotin e lartësuar për këto mirësi të cilat na e ka dhënë. Gjithashtu edhe duhet që të ndrejtim, të rregullojm njerëzit mes vete, të flasim fjalë të mira, të mos flasim të këqija, gjithë dhe të ndihmojm të tjerëve nëse ata janë duke e kryer ndonjë mbartje, ndonjë transport të gjërave apo të vetvetes, e këtu pejë amirs sallallahu alaihi ve sellem ka përmend thotë ti ndihmosh në kafsh, kur as duke vendos peshon në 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 kafsh pranë shpinës së kafshës, në, në, në njërin anë, anë kur vendoset, atëherë për ta vendosur në tjetrën dikush duhet ta mbajë atë peshën e, e parë, edhe kështu të bëhet ba balancimi, don thotë, edhe kjo është prej ndihmave që në syton do dhe në e thjesht, mirë po të peja mere, sallallahu aleyhi sallam, ka qenë mjaft e, rëndë, e rëndësishme. <tër> Përmendet nga Selman el Farisiu, radiallahu anhu, pra etsek, etshonan, e cek e shënan i bën e bitë se një prej besimtarve të imeteve paranesh, ishte njëri shumë i pasur, shumë i devatëshem, kishtë nga gjitha mirësit, i posedantën nga gjitha mirësit, mirë po, Allahu xhaleshanu një ditë ja mori të gjitha të mirat dhe e la pasgjë. Ky besimtar filloi edhe më tepër ta falënderoj Zotin xhaleshanu u për për që i ka. Edhe një shok i veti që ju dha shumë pasuri, ai filloi të abite me shokun e tij duke i thënë ti Atër kër u bëre i varfër fillove që ta fanendrosh edhe ma te për Allahun Gjeleshanu se sa kur kishe pasuri. Thot, qka është me ty? A thot, unë e fanendroj Zotin për mirësit e shumë të cilat i kam, edhe pse nuk kam pasuri sa ti Mirë po, Jo vetëm pasuria jote, por sikur të më jepnin çdo gjë që ekziston mes qiellit dhe tokës, pra nga pasuritë dhe të mira të kësaj bote, unë nuk do ta ndroja me mirësitë që më ka dhënë Allahu në trupin tim dhe prej mirësive të veta e përmend mënyrat të cilat Zoti ka dhënë për të lavi, lëvizur trupin, domethënë edhe shëndetin, që këto mënyra të lëvizin ku neve e dim se për shkak të një problemi në një unaz të boshit kurrizor, njeriu mund të bllokohet gjysma e trupit të tij apo mund të bllokohet edhe i tërë trupi i ti, tij, pra mund të bëhet i palevëshëm. Andaj, këto mirësi, këto nimete vërtet neve shpesh nuk i dim, nuk ja dim Zotit që qyrin për këto mirësi të cilat ne i ka dhënë. Kjo për arsye se nuk meditojmë rreth tyre, nuk i analizojmë Ato ashtu si ka bër ky besimtar i devotshëm, pra ky ky musliman. Përmendet nga Ebu Derdaj radhiyallahu anhu, një sahabë i ndëruar i cili ka mjaft fjalë urta dhe fjalë edukative për besimtarët, i cili thotë se e, për besimtarin pasuria e trupit është shëndeti i mirë. Për besimtarin pasuria e trupit është shëndeti i mirë. Theme domanon se pasuria më e madhe nuk është shëndeti, pasuria më e madhe për besimtarin është besimi. Mirpo, për trupin e besimtarit nuk ka më mirë se sa shëndeti i tij. Pra nëse është i shëndetshëm, atë të gjitha mirat i ka dhe nuk duhet të ankohet për fukarallëkun e vet, për mos pozitën, mos punën, mos ushqim të mirë ku e diçka. Pse? Se kryesorën e ka. Do të thotë nëse ka shëndetin, mund ta lëvizë trupin e tij, nuk ndjen ndonjë dhimbje, atëra i ka të gjitha të mirat edhe ka pasurinë më të madhe të cilën mund ta posedoj dikush. Përmendet nga Davudi alayhis salam pejgamberi Allahu xhaleshanu se në librat e tij apo në urësit e tij ai thoshte edhe këtu al afiatu al mulku al khafi mbretëria mbretëria e fshat të cilën nuk e shohin njerëzit është shëndeti pra njeriu nëse ka shëndet ai është në mbret në vete edhe e kunder ta. Nëse një mbret është vërtet mbret, mirë po është i sëmuraj nuk është mbret, nga se nuk mund të shijoj kënëtsin e mbretris, asë pasuris, asë pushtetit dhe personalitetit që ka, për shu e sa është duke u marrë me trupin e ti. Nësa njëri i cilë është i shëndosh, du të falendroj Allah në gjeleshanu se nuk merët me trupin e ti, me ankesat që i ka, se s'ka në fakt ankesa, edhe i ndjen edhe arrin që ti shijoj mirësit e Allahu xhaleshanu në fytyrë të tokës. Andaj, nimetet e mëdha të cilat na i ka dhënë Allahu xhaleshanu, duhet të falenderojmë, ta falenderojmë Zotin dhe t'i dim Zotit këto mirësi pra ti njohim këto mirësi dhe të mos i mohojmë as asesi. Dhe përmendet në ajete kuranore dhe në hadithet pe Amberit sallallahu alaihi wasallam se prej pyetjeve të para të cilat do t'i bëhen njeriu rreth trupit të tij që kanë të bëjnë me trupin e tij, janë mirësitë e shëndetit. Thumë me letus të lonë në jehu me idhin anin në E atë ditë pra, do të përëtë ju për mirësi që u akadhen Allahu Gjelle Gjale Alu, e disa djetarë thonë, do të përëtë është për shëndetin, do të përëtë është për shikimin, do të përëtë është për dëgjimin, edhe për të gjitha të mira tjera pra, që i ka njeri në trupin e vetë. përmendet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Wahbi ibn Munabbihu, që transmeton një zotill, thotë se Allahu Gjallaluhu një njeri e kishte lëndën të të adhuran të Zotin Azawajal 50 vite të tëra, pas pra Allah Azawajal e kishte mundësu të të adhuran të Zotin pa ndërprej 50 vite. Pas 50 viteve, Allahu Gjallaluhu i kishte thënë, pra i kishte shpalë këti personi se do t'i fali mëkatet e tua, pra kam me t'i fali mëkatet e tua për mes melaches. Këj njeri i habitur, i tha Zotit Azogjelo Zot e qfar më katët do të më falesh kur unë nuk kam bërë as një më katë nuk di se kam bërë më katë atër Allahu Gjallaj Gjallaluhu ja dërgaj një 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 pështymen e ti pra pështymen që që ka brenda gojës ja blokaj në fytën e vetë dhe nuk mund as të mërë të frimë rahat as të hanë të ushqim, as të pinte uj as të flinte pra ishte shumë i sëmur ama për para kishen shumë i shëndetë edhe kështu Allahu xhallahu xhanu ela disa ditë me këtë lloj smundje që nuk mund të bëhej as së rahat. Atë u pendu te Allahu xhallahu xhanu dhe tha: "O Zot, më fal, se mirësi të cilat ti më pas ke dhënë, un vërtet pas kam qenë shumë mëkatar e se kam dit pras kam falendëruar sa duhet për këtë mirësi." Atë Allahu xhallahu xhalalu u thot: "Ja largoj këtë smundje dhe i tha: "Adhurim yt 50 vjeçar të cilin e ke bër." edhe kërkoven nga unë që ta largoj këtë smundje, u fshi ose si më thon u la ai adhurim ose u barazu ai adhurim me kët largim të smundjes ose pranim të duas, kështu që te tash je 00. Ku janë mirësitë të tjera? Ku janë nyjet e trupit? Ku është syri? Ku është të folurit? Etjer etjer. Andaj, pra 50 vite që kish bë adhurim, Allahu xhaleshanu nuk nuk ja kish dhënë Zotit hakin e trupit vet hakin e shëndetit të cilin e ka, që që shumë njerëz nuk ja din vlerën rëndësi e shëndetit, Andaj ndaj Allahu Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem thot dy mirësi të cilat i ka njerëzit ti posedoj nuk ja din vlerën e tyre vetë pasi i kuptojnë vlerën e tyre vetë pasi ti t'u zhduken apo t'u humbin es-sehha tu'l farag shëndeti dhe kohalir Njeri kur i humb shëndetin, atëherë ja den mersinë shëndetit. Njeri kur smurret, do të thotë, atëherë kupton se sa mirë pas ka qenë. Ndërsa kur është shnash nuk e den, nuk i shkon ndërmend ta falënderon Zotin, por çfarë kërkon edhe më tepër. Gjithashtu edhe kur nxihet me punë të caktuara, atëherë ja den vlerën e kohës së lirë. Ndërsa Imam Hakimi në Mustadrekin e tij, rahmetullahi alay, përmendet se <clears throat> nga Xhaberi ibn Abdullah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte treguar Resulullahit sallallahu Xhibril alaihi salam i kishte tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për një rob besimtar të devotshëm i cili kishte jetuar në një ishull në kodrë apo në majë të ishullit kishte jetuar me vite të tëra pra e, dhe përmendet se 500 vjet me radh e kishte adhuruar Allahun xhelle xhelaluhu. Kështu që një ditë ky person i vjen vdekja i vjen vjet vdekja këtij personi dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu azza jal tha futen në xhenet robën tim me mshirën time ky person ky besimtar u mashtrua me veprat e mira të veta dhe i kish harruar nimetet stafrullah sikur i kish harruar nimetet e Allahut azza jal karshiti dhe i tha o zot nuk dua të hyj në xhenet me me rahmetin tënd por me punët e mia atëra Allahu i lartësuar urdhroi me laçet që të marrin një mirësi prej shumë mirësive tia që, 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 ja ka dhe në robit, vetëm mirësinë të shikuarit dhe vendosin në njerën anë të peshojës, ndërsa adhurimin 500 vjeqare vendosin në anën tjetër, e, e peshoj mirësia e syrit. Pra, kjo begati e syrit nuk kish mund për 500 vjetë të jep hakun asë, një metit të syrit. Dhe kështu, Allah a i tha, o robim, nuk më ke dal hakut, për asë gjënë që të kam dhanë nga të mirët që ti po së dan tash as edhe për syrin andaj futen i robin tim me drejtsin tim e pra në xhehenam atë u pendua ky besimtar dhe i tha o Zot falem se vërtet pas kam qenë në Iran dhe pas kam gabu të lutem me shtin xhenat me rahmetin tënd e jo me punë me punë të mia pastaj Allahu xhele xhelalu e fali dhe e shtini në në xhenat përmendën nga Sulejmani Tejmi radiallahu rahmetullahi alayh i cili thot se Allahu xhalla Gjell xhelalu pra një fjalë mjaftuar të madhështore thot Allahu azza wa na shpërblen neve në bazë të madhështisë së rahmetit dhe fisnikrisë dhe bujarisë që ajo posedon ndërsa në anën tjetër na ka obligu me obligime në bazë të mundësive të cilat neve i posedojmë që jap me kuptu se neve shumë pak punojmë shumë shum pak kërkon Allah nga neve, karshi të mirave të shumë të që ne ka dhonë. Por nuk e ka këqyrë zoti, nuk e ka barazu zoti sa për punojmë neve, me në dhona që mira. Por në ka dhonë shumë të mira ma të mëdhaja, sepse a këtë e ka bërë me vullnetin, me bujarin, me fisnikrin e ti që ka karshi robve. Dhe nuk ka këqyrë të shpërblej, robët në bazë të veprave të veta për arsye sikur ta bënte një gjë të tillë, ndoshta nuk do të kishim merituar asgjë nga këto mirësi të cilat neve i posedojmë në ditët e tona. Përmendet nga Musa alayhis se kur u takua me Allahun xhalla xhalalu në në të kodrën Turi Sina, i tha: "O Zot, si mund të falenderoj un kur namazin që e bëj është mirësi që ti ma ke dhënë?" Kur agjerimin që e bëj është mirësi që veç ti më ke falë ti ma mundësën unë të agjeroj edhe të falem. Kur unë davetin të cilin e bëj, për hapjen e islamit, është mirësi që vetëm ti ma këdhanë. Në në thëtë, une, si, si jam do të falenderu asë gjë, se gjithat mirat që për i bëj, gjitha adhurimet që për i bëj, nuk i kam prej mundësis, prej aftësis, prej zotësis, fuqis time por e kam prej nimeteve tua. Ti po ma mundësën i gjatë tjilë me bo. Atër Allahu Gjelle Gjelalu i shpalli apo i foli Musës a.s. duke i thënë O Musë, el anë shëkerë tash më ke falenderu. Masi po e din se këto mirësi nuk janë prej fuqis, aftësive dhe fizikut të por janë prej mirësive të mija që ty ti kam dhanë, prej begative të mija që ti kam dhanë ty, atër tim ke falendru mu. Andaj edhe robi besimtari, <clears throat> për të mirat që ka dhanë Allahu, për një metët e trupit, syrin, levizjet, njët, eshtrat, du t'a falendru e Zotin dhe jo, dhe bëndë me ndjemal duke thënë se jam me fuqin ti mon po falem, po jo ti po falesh me e Zotit që ti ka dhanë, Ti po mund me ran sejt edhe në ruku, edhe ke mujt me majt men surët me nimetin që të ka dhonë Allahu. Si kur Zotit kish bloku, ose të kish ba stak furula zemrën të dhe zemrën e qafiret, atër nuk do t'ishe falas, nuk do t'kishe mund t'luteshe. Andaj, edhe adhurimet atëher kur i ban, se nuk është prej aftësive dhe zotësive tua, por është prej begative nimeteve që Allahu Gjele Gjelalu t'i ka dhenë si rabë. Kështu që nuk mbetet nga ti asgjë, mbetet gjithmonë të jesh rob thjesht, i thjeshtë i jo mendje madh. As mos mendosh se ti e duke i bën mirë Allahut. Allahu është duke të bërë mirë ty që në momentin që ti ka dhënë këto begati trupore, pastaj edhe ato psiqike të imanit e tjerë e tjerë me radhë, më thonë deri deri pa kufi. Përmendet nga Enes ibn Maliku radiallahu anhu deri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shënon Imam ibn Maxhe Thotë se ma anë amallahu ala abdin njëmeten fekale alhamdulillah illa kanë ledhi ata efdale mimma akhad. Prej mirësive të zotit që nga ka bërë pra neve, neve besimtarve, alhamdulillah, e mirësit Allahot janë të shumëta, thotë kur Allahu gjeleshanë hu, ja jeb një një metë të robit vetë, edhe robe falendronë të zotin, ja dinë shqyqyrin të zotit, nuk bandë me një madhë për atë mirë që ka, ka pasuri, ka pushtet, ka pozit, ka shëndet, ka mirësi trupore e tjera e tjera ai nuk i rritet mendja por e falenderon Zotin duke thënë o Zot elhamdulillah që ma ke dhënë këtë mirësi. Thot ajo që ka thënë robi te Allahu ka vlerë më shumë, ia shton gradat dhe shpërblimet robit për hatet që asaj fjale më shumë se sa mirësitë që ka dhënë Zoti. Pra do të thonë, këtë fjalë ngrit në peshoja dhe në grada shumë më të larta se sa mirësitë tua. Pra edhe kjo Kjo ngritje e gradave, e shpërblimeve, për mes fjallës alhamdulillah, është prap një i Allahot, se ka mund Zotit Gjelle Gjelalu, mos më ngrit, mos më i shumë vlerë, mos më i dhanë shumë shpërblemë, mos më i dhanë shumë sevap, këtyre fjallëve, por Allah Azze Gjell e ka shumë fishu shpërblimin edhe kështu, kështu neve, neve sikur prej mirësive të Zotit pra, sikur për falendrojmë Allahun, edhe pse në fakt, neve asë nuk bëjmë Karshi asaj që ka bën Zoti për neve, por Allahu ashtu na shkruan neve, kinse të punu neve shumë, edhe pse, edhe pse a ish problem shënohet vetëm me rahmetin Allahut e jo pëse neve vërtet punojmë atë shumë. <clears throat> neve du të falendrojmë pra Allahu gjeleshanu për mirësit dhe njëjët të cilat ne ka dhanë dhe falendrimi Allahu të zëvëgjel ndatë në dy grupe kresore. Loj pari falendrimit është falendrimi farz dhe loj dytë është falendrimi sënet. Falendrimi farz ndatë gjithashtu në dy grupe falendrim i Allahu xhaleshanu duke i kryer farzët dhe falendrim i Allahu ta zgjal duke u largu prej harame. Nuk është falendrim i Zotit vetëm me thonë Allahu elhamdulillah edhe rri kam për mikon. Elhamdulillah dhe mos u çam u fal. Elhamdulillah edhe ban harame. Jo, falendrim i Zotit është me vepra. Me goj po, por edhe me vepra. Dhe ajo kryesore është që me vepra ta falendrojmë Zotin për këto nimet që na pra, i ka dhënë. Pra, falendrimi vajib, farz është që ti kryem farzat, të kryjë madhurimet që ka kërku Zotit, edhe të largohemi prej, prej harameve. Gjithashtu përmendin djetarë se falendrimi Allah të zëvëgjel është që mos më undihmu me nimetet e Zotit kunder Zotit, e vëllubila. Mos më i shvërdzu nimetet e Zotit kunder Allahot. Mos më i të mirët e Zotit për haram. Shambull, nëse një njëri ka pasuri, mos të ndihmojt ma të matë pasurin e ti për të pijë alkohol, për të bazina, ose në anën tjetër dikush Allah azhjel dikujt i ka dhënë bukurinë, Për një metë Allahot, edhe ajë bukurinë e ti, aja po ajo, e shërzën për zina, e shërzën për haram. Kjo është me ndihmu me një metët e Zotit që ti ka dhonë, për çka? Për shirk, për haram, për mëkat e gjera tjera. Ka njerës të cilët kanë aftësi, si qiket më dhaja, është i Zotit, është i gjallë, edhe ato aftësi i shërzën kunder fesë Allahot i shfrytëzon për të vjedh, për të mashtruar, për të maltretuar, për të gënjur, për të dëftërsi e ku e diçka. Kto nimet është i ka dhënë Allahu pra prej llojeve të falënderimit është që të mos ndihmosh me to për haram. Por nëse Zoti të ka dhënë aftësi, shfrytëzoj për halal. Nëse Allahu xhaleshanu të ka dhënë pasuri, shfrytëzoj për halal. Nëse Allahu xhaleshanu të ka dhënë bukurë, falënderoj Zotin dhe ruaje veten nga harami. Pa nuk shfrytëzon të e Zotit për me bën keq po duhet të bëjmë mirë, për ndryshe nuk e kem falendru Allahun, veç me nejtë duke thonë, Elhamdulillah, Zët, po po ma ke thonë këtë mirë, e vazhdo apet në harame. Kjo nuk është falendrem dhe Zotit dhe kështu nuk në dhe nuk pranën feja islame. Mm. Falendrimi gjithashtu, dhe më thonë, falendrimi e kuptum farzë që është dy lojshë, dhe kryerja e farzëve dhe lënia e e harameve, ndërsa falendrimi nafile ose ai sunet është kryerja mas farzeve, kryerja nafileve Kryerja do të punëve vullnetare. Edhe mas lënies harameve, lënia me kruheve lënia e lëria e gjërave të papëlqyera në fe. Kjo është falendrim nafile ose falendrim vullnetar sunet. Nëse robi e kryen e arrin një falendrim të tillë, pra falenderon me këto vepra duke u larguar E, duke i kry sunetet, duke i kry nafilet dhe duke i lan me kruhet, në këtë form, aj e ka rrit gradë dhe matë lartë të Allahu Gjeleshanu dhe është bari prej e sabikin e lë ewellin, prej njerëzët parë, prej grupit parë të cilët do të futën gjenet, nga se njerëzit në islam, si pas gradë dhe se imanit të tyre nda në tri grupe kryesore, besimtar të cilët janë të denë dhe pra që i kryin farzët dhe nuk do të denohen të Allahu Gjeleshanu, por do të janë në gjenetë. Lloji i dytë janë shtyra të njerëzve të cilët përveç farzeve i kryjnë edhe sunetet apo i kryjnë edhe nafilet, edhe këta janë në shkallë më lart edhe në grada edhe në vlera më lart se sa grupi i parë para prak. Dhe lloji i tretë është e, besimtar, të cilët janë mëkatar, të cilët do të thotë origjinën e besimit e kanë, kanë besim në veten e tyre, por janë të mangët si në farza ashtu edhe në sunete. Kjo është lloji domethënë e dhalimu li nafsi, ai që i bën zullon pa vetës vetes së tij përmes mëkateve të të ndryshme. Andaj, besimtari mbas se ti kryen farzët, lloji i dytë i falendrimit është që ti lën edhe me kruhet dhe ti kryej edhe sunetet apo veprat e pëlqyera nga feja islame si nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ashtu edhe nga Zoti azza wa jall. që edhe lloji tjetër apo një ndarje tjetër e falendrimit të Allahu xhaleshan për këtë mirësi është edhe ndarja kryerja e disa veprave, disa falëndrimeve që dobi atyre kthehet vetëm te ti, si rob si besimtar. Dhe lloji tjetër i falëndrimeve që dobi ja kthehet edhe te ti, por edhe te pala tjetër. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në fillim të hadithit ka përmend shembull, një herë prej tyre thotë ta ndihmosh njërin që ta ngarkoj kafshën e tij. Kjo është domethën falendërimi Allahut për nimetet që ti ka dhënë, për trupin që ta ka dhënë, për fuqinë që ta ka dhënë, por dobi ja këtë falendërimi përveç çë që, që do fiton të fiton ti seva, fiton edhe pala tjetër. Pra ti e ndihmon edhe dikën tjetër. Gjithashtu, ë urdhërimi për të mirë dhe ndalimin nga keqja, është dobi që ka lënë edhe te pala tjetër. Por për llojet falendërime që mbetet shpërblimi vetëm te te, është ë të spihi, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, vetëm ti përfitan për tyre. Gjithashtu fale namazit të duhas, ti përfitan për e këti namazit. Andaj, këto du lojet, cilët i jepët për parësi më shumë në islam, normal se origin, origin e, dhe më thonë e mirësive është që e, numër një më të rëndësishme dhe më te për ka shpërblim besimtari, nëse dobija asaj punë që e banaj, kalon edhe të pala tjetër, pra përfitan edhe dy tjetër. Pra, ti po po, por përfiton edhe pala tjetër. Andaj edhe ulemat kur janë pyet se a është më i dobishëm dhe më shumë ka çështje problemi njeriu i cili lexon. Ta marr çambull natën lexon libra, apo ai i cili natën rën duke fal namaz nafile, normal. Atëherë dietar kanë thënë se më mirë është të lexosh libra sesa të falësh namaz. Normal nuk do të them me këtë që mos të falem as pak, vetë lexojmë atë mos falim. Jo, ti falim dy apo katra recitat, por të rim 3-4 orë duke u falë nuk është më mirë se sa të rish 3 apo 4 orë duke lexu. Për arsye se dobia e leximit kthehet në vetë ty dhe leximi për fe, për të mësuar Islamin, për të mësuar Zotin, është domethënë adhurim vete. Dhe përveç se përfiton ti, do të përfitojnë nesër apo pas nesër apo pas një kohe caktuar, do të përfitojnë edhe të tjerët, pra ti do të jesh shkaktar për ti e për ti udhëzu për t'u treguar atyre rreth fesë islame pra e, dhe duke për mes asaj dije u amson të tjerëve dinin e Allahut xhalla xhelaluhu. Gjithashtu pika e fundit e mirësive që besimtari e bën karshin jazë është pra duke e falendruar për saj Allahun është që të largohet prej të këqijave vetë edhe të mos ju bëj kesh të tjerve. Përmendën nga Abu Dharr radhiyallahu anhu, sahih ibn Bukhari, se ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thonë ja Rasulullah, "Ayu al-a'mal afdal?" Ka thënë "Imani në Allah dhe jihadu në rrugën e tij." Ka thënë "O Abu, ja Rasulullah, cilat punë janë më të mira?" Ka "Të besosh Allahun dhe të luftosh në rrugën e tij." Ka thënë "Fa in lam af'al, nesas mund ta bëj." Ka thënë "Tasna ul-akhrak wa tu'in as-sani." Ka të ndihmosh ata që është të nërejtë dhe qka, të regullu dhe qka, ose thot ai i cili e, ka humbë, ka falimentu në gjithë dhe gja, të ndihmosh ati që të, që të ngritet në kamë. Thot për edhe këtë nëse nuk mund të abaj, atër thot kef, kufil fil anin nasë. Nëse thot s'mund të abaj shetë këta, pra nuk mund të ju bësh do vitë të tjerve, atër s'paku mos ju banë damë. Andaj, largimi i damët nga të tjertë, është garanci për vete, është falendrim i Zotit, por edhe mirësi për të tjerët. Pra, bilas paku të afërmit rrethit ku jeton në ti, nëse s'mund t'ju bësh mirë, mos u ban keq. Nëse ata nuk kanë shpresë se ti u ndihmon, janë sigurt se ti nuk i dëmton. Andaj për këtë arsye dhe na mëson Islami se të vjedhësh në shtëpinë e komshiut është haram më i madh. Të bësh amoralitet me gruan e komshiut është mëkat më i madh, për arsye se ata kanë një çfarë besimi te ti dhe mendojnë se ti do t'i mbrojësh karshit të tjerëve dhe ndodhe kundërta në vend se ti ndihman, i komshiu i parë sa i më afërt e ju bën dëm. Pra spaku nëse smund ti u ndihmash, mos ju bën dëm. Kështu edhe neve themi rregull në islam është që nëse smund ta shtrin dorën e ndihmës për të tjerët, atër mos e shtrin dorën e dëmit për të tjerët. Pra mbledh dorën tonë duke mos ju bë dëm të tjerëve dhe duke mos ju shkaktu fatkeqësi nga më të ndryshmet. Ndalimi i të këqijave, dvetës të ka e kashit tjerve, është dy grupë, dy grupe, ndalimi i dorës dhe ndalimi i gjuhës. Pra, të ndalësh dorën, duke mos ju bëndë dam tjerve, por të ndalësh edhe gjuhën, duke mos i ofendu të tjertë. Mu për këtë arsuje, këtë që përmendëm në avërtetan hadithi pe jamberi sallallahu aleyhi wasallam, sellem, el muslimu men selim el muslimu min lisani hi vajade, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sakt, shënuam te Imam Buhariu thot muslimani vërtet, se ta musliman që ka plotsu kët amër dhe meriton me uçujt i tillë, është ai nga dora dhe gjuha të që janë të ruajtur njerëzit e tjerë dhe mu për këtë shkak e këshilloi eh, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anhu an, an, duke i thënë ja Muadh kuffa alejk hadha o Muadh ruaje këtë gjë, mnale mbroje dhe kapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh, gjuhën e me dorë e eh, Muadh habitur tha Ja Resulullah, a inna le muakha dhune të kelle mu bi, neve do të pyetemi edhe për atët që flasim, nga se muadhi dhe adit nuk e dinte se, do të pyetet njëri edhe për gjuhën e vetë, me ndonë të muadhi se vetëm për veprat e veta pra me duur që i banë. E Resulullah sallallahu alai sallam i tha, të past në na u muadhi, a nuk e di se shumica njerëzë do të hudhe në zjarë për shkak të veprave, për shkak të asaj që do të korin, do më thonë, dëmit që do të akorin nga veprat e tyre, të, nga, nga, nga gjuhët e tyre. Pra gjuhë është e rezikshme, ndaj, nësë së mund të ju ban mirë njerëzve, falenderej Allahun Gjeleshanu një e Zotit begatit e tia, falenderej përmes mes mos kesh të tjerve. Pra kjo është një komentimi shkur të rehadithit për Ameri sallallare e sallam, i cilin në këshilan, fillimisht në mësën se njëje ka shumë në trupin e njeriut, pra arrinë në 360, edhe tham se disa ishtra janë të dukshëm, disa të pa dukshëm disa dietar pranojnë më pak numër të eshtrave, disa më shumë, por sido që të jetë, nëse i mbledhim të gjitha arrin në këtë numër që përmendëm më lart, dhe tham se besimtari duhet ta falenderojë Allahun çdo ditë për këtë mirësi që ja ka dhënë. E për ta vërtetuar shëndetin, për ta ditë mirësinë këtyre eshtrave, këtyre nyjeve, e din vetëm ai i cili ka probleme me ecje, e din vetëm ai i cili qëndron në karrocën e problemeve do të thonë ose nuk mund të lëvizësh ti bllokuar në kurrizën e ti apo është i bllokuar tërësisht në trupin e ti e njëri u thot populli për derisa nuk e provon vet një të keqe nuk ja din nimetin mirësinë e shëndetit andaj ta falenderojmë Allahun për mirësitë që na i ka dhënë ta falenderojmë Zotin me gjuhë ta falenderojmë edhe me vepra nëse nuk mund pra ta falenderojmë Allahun xhaleshanu duke u i bërë mirë vetes ton por duke i bërë mirë edhe të tjerëve e nëse nuk mund t'u bëjmë mirë të tjerëve atër spaku të jenë të sigurët njerëzit e tjerë nga dora dhe gjuha jonë, e në shalë e që gjithmonë e falendrojmë Zotin për një metët që ne e ka dhënë, dhe kërkojmë falje për gabimet, mangësit, dopsit dhe vrejtjet të cilat i kemë, Allahu bëftë rahmet në bishpirët të tanë, të babalarve, të akrabave, të familjeve të tona, dhe në shalë Allah zë gjelë nuk në enzë për të madhe dhe nuk në ishkru në mëkate të ato dobësi të cilat i kemi dhe mos falënderime të duhur kaq shitë, nga sa i meriton shumë më tepër prej neve, por Zoti na falt dhe inshallah nuk kemi për atyre që mohojmë mirësitë e Zotit kurr, por e pranojmë një gjatë të tillë. E qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana inel hamdulillahi rabbil alamin.